Rreth 32.000 nxënës të klasave të nënta kanë zhvilluar këtë të mërkur provimin e parë të lirimit, atë të gjuhës amtare. Ndryshe nga dy provimet e maturës, në këtë nivel të testimit nuk pati asnjë publikim të testit në rrjetet sociale. Megjithse fillimisht patën emocione për zhvillimin e këtij provimi, pasi dolën prej procesit, thanë se ai ishte një niveli mesatar. Neve na u duk shumë i thjeshtë, çdo gjë ishte shumë shkoi shumë mirë dhe kemi ngelur të kënaqur. Gramatika zakonisht përgjithsisht ishin pyetje të thjeshta, vetëm një pyetje ishte ku ngatruan pak, po besoj se e kam nxitur sa. Shumë mirë, ishte, nuk ishte as shumë i vështirë. Edhe besoj se është plusuar nga të gjithë, domethënë. Pavarësisht se në këtë vit nxënësit u përballën me vështirësi për shkak të pandemisë, kjo nuk ishte reflektuar shumë te ky proces. Pak kishte, por me konsultimet që kemi bërë gjatë gjithë tre javëve shkoi shumë mirë. Faktisht kemi bërë konsultime vazhdimisht, i kemi sqaruar ato. Besoj se i kemi dalë mirë. Me emocione u përjetua edhe nga prindrit, të cilët pritën fëmijët e tyre jashtë oborrit të shkollës. Testi do më thani një punë mundjeqare të themi edhe normal që edhe mëne emocionale ka efekte. Ata sugjerojnë që duhet të merret parasysh edhe vështirësia e mësimit online. Po më thonë drejtën këte mëra ke kemi dhe noshta edhe kemi vrejtë edhe në raport me këto vitet tjera, parasysh e gjithësësi është një formë re që u imponuar për shkak të pandemisë. Vitin e kaluar, ky test nuk u zhvillua për shkak të kufizimeve të rrepta të pandemisë. Por këtë vit nxënësit i janë kthyer normalitetit duke testuar dijet e tyre. Dy provimet e radhës janë ai i matematikës dhe anglishtes, përkatësisht në datat 21 dhe 25 qershor.